I gjithë mendimi juridik në Shqipëri është I smur. Ne kemi sëmundje këtë. Dy gjëra, për të shkruajmë në mënyrë të thjeshtë dhe të flasim me një narrativ për publikun, se do një narrativ, kjo është, ne kemi shumë të vështirë. Mënyra jonë e të menduarit juridikisht, e profesionistëve flas gjithmonë, është e mangët, është mecene. Kjo është arsye pse ti gjen shumë pak juristë sot në hapësirën publike që të jenë gjendje të flasin thjesht, të shpjegojnë problemin juridik me një gjuhë të thjeshtë, me një narrativ konkrete që të bëhet e kuptueshme. Dhe gjitha njerëzit që merren me drejtësi, kur I shef në media thonë, avokati thotë klienti I mbrojtur prej meje, thotë sa fjalë të drunjta, sa çfarë them domethënë, që ti të lush mendsh. Ndërkohë problemi ka nevojë, publiku ka nevojë të kuptojë me 5 fjalë çfarë është problemi. Cili është problemi njëherë, të lexojmë problemin, se ne kemi problemin që të leximi I problemit. Dhe pastaj thosh që ligji thotë të gjë për thotë dhe këtë gjë. Dhe kaq, pastaj është zgjidhja, është secili ka zgjidhjen e vet, mendjen e vet. Por mënyra se si e pozojmë problemin, kemi shkollën e juridike, kemi shumë të keqe, me thënë drejtën. Shumë të keqe, kemi shumë ngatruar, kemi një shkollë mënyrë mendimi flas gjithmonë, jo e sotmja, në vite kjo.